Të pakton 2.2 milion euro ka qenë profitimi i drejtorit të ARSH Servis Berberi prangosur së bashku me Walter Begajin dhe Elvis Lamin nga bashkëpunimi me këta të fundit në tendera dhe shitje fiktive. Vlera e parave sipas PAK është kaluar nga Begaj përmes kompanisë së tij Net Group, SHPK në firmën Dam SHPK, e cila ndër vite kishte kaluar pronësinë në disa duar, por mbeti në zotërim indirekt Servis Berberit. Kompania Dam është krijuar në tetor 2017 si Bval Eng 10 nga Walter Begaj, pronar dhe Ervis Lami administrator. Një vit më pas, në shtator 2018, kompaninë e blen pikërisht Ervis Berberi për vlerën vetëm 800 euro, i cili e ndron edhe emrin. Vetëm 4 muaj më vonë Berberi e shiti kompaninë tek një zonë e quajtur Brunilda Buli në vlerën e 500.000 euroe. Se çfarë kishte bërë kompania për 4 muaj që të vlente 600 herë më shumë? Kjo është e pashpjegueshme. Buli, e cila përmendet në njoftimin e SPAK si e dyshuar për pastrim parash, por nuk ka një masë sigurie në dhjetor të vitit 2021, eshet kompaninë më vonë tek Walter Begaj në vlerën e rreth 1.7 milion eurove. Begaj sa po merr pronsinë e mëron administrator Lamin, 2 muaj më pas Begaj bën shitblerje me Lamin po 1.7 milion euro, ndërsa pa mbushur muajin e rimer nga Lami me 0 lek. Por paralelisht me lëvizjet në kompaninë Dam, Walter Begaj, njeriu i Berberit, në kompani kishte edhe një firmë të jetë të quajtur Net Group SHPK, e cila në periudhat ku Berberi ishte në pozicion drejtues, merrte tendera të majme nga institucione shtetërore. Pra Berberi jepte tendera kompanisë së Begaj dhe Lamit, dhe këta të fundit ja kthenin rishfetit përmes vlerave monetare në kompaninë Dam. Këto vlera monetare të përfituara në mënyrë të parregullt, Berberi ka investuar në veprimtarinë ekonomike për blerjen e pasurive të palueshme në emër të kompanisë Dam. Kur drejton të Agjencinë për Eficiencën e Energjisë, Berberi ka dhënë kompanisë së bashkëpunëtorëve të tij 3 tendera me vlerë 1.3 milion euro. Net Group ka përfituar licenca, leje dhe para publike, konkretisht Agjencia Eficiencës e Energjisë, me në krye Berberin i ka dhënë licencë për auditim energjetik të ndërtesave kompanisë Net Group me drejtues teknik Berberin dhe ka marrë mbi 1 milion euro kontrata të drejtë për drejta. Pasi lë pozicionin drejtuesit të Agjencisë për Eficiencën e Energjisë në qershor të vitit 2021, Ervis Berberi bëhet drejtori përgjithshëm i Autoritetit Rrugor Shqiptar. Report TV verifikon se kompania Net Group në këtë periudhë ka marrë një sër tendrash, ndërsa SPAK liston vetëm 3 me vlerë rreth 1 milion euro. Bëhet fjalë për tendrat të firmosura me datën 18 prill 2022 me vlerë 270 milion lek, 450 milion lek dhe rreth 400 milion lek. Masa e sigurisë arrest me burg për Berberin, Begajin dhe Lamin është dhënë nga gjyqtarja Elsa Ulliri, ndërsa verifikimi i saj do të bëhet të shtunën.